Betemi akom atë kartistët nga mëma Shqipërie, tani radha është për një material që ka të bëjë me Evi Reqin, ajo vjen sonte në privé për të na shpalosur më shumë detaje sa i përket kthimit të saj në Tiranë për të jetuar dhe për të punuar. Gjithsesi, cilat janë të rejat në muzikë e kuptojmë bashkë nga materiali i Vlorian Halilit. Është njëra nga ato këngëtare që qëndron kohë pas kohë në skenë, por nuk lejon që emri i saj të harrohet tek publiku jonë. Një nga shumë arsyet pse nuk qëndron permanent në botën e muzikës shqiptare është jetesa e saj në qytetin e Firencës në Itali. Evi Reqi erdhi përsëri në Shqipëri e Kosovë për shumë arsye, pak profesionale e pak personale. Po gjithmonë vin Kosovë, kjo dihet. Po kam një projekt në fakt për remixin e fundit që doli si audio. Që doli para 2-3 javësh me Gon dhe Sonic Haziri. Është një produksion praktikisht që e ka marrë përsipër Entermedia dhe pas ca ditësh ne do xhirojmë edhe klipin e kësaj këngë të remixit. Kjo këngë është ajo që u mora pjesë te kënga magjike në vjetor, kështu që besuam në një version më veror. Në intervistën që realizoi për privé para shumë kohë, këngëtarja Ceke se është në përgatitje të një këngë në bashkëpunim me dy repera nga Kosova, me aqë sa tha edhe mbeti. Po, në fakt kam fol, po diçka është bërë, po nuk e kemi nxjerr akoma. S'ka ardhur momenti. Sepse unë duhet të jem më fikse këtu në Shqipëri apo në Kosovë. Dhe është pak problem se duhet të qëndrosh nga mrapa projekti. Po, nuk është se nuk po bëhet. Është. Evi nuk erdhi këndej pari vetëm për të kryer punën me klipin e këngës Dorzoho. Ajo mori edhe një mori ofertash pune për të punuar në media shqiptare e një ashtu në media të Kosovës. Duke qenë se unë kam lënë asnjëherë Shqipërinë, për mua është normale që të bëj disa muaj pauzë nga Italia dhe të ri pak më shumë në Shqipëri, për shkak se disa projekte janë në zhvillim dhe disa oferta nga ana e gazetarisë më shumë. Kështu që besoj që do ketë një periudhë që unë do jem më prezente fizikisht o në Shqipëri dhe në Kosovë për të realizuar këto projektet muzikore dhe mediatike, do më thonë, që më janë ofruar. Para disa kohë, Evi u shfaq në klipin e këngës së Drana Bazit në Firencë. E me këtë projekt erdhën edhe një mori spekulimesh për artistët. Nëse me Drenin ishte vetëm bashkëpunim për këngën dhe klipin, këngëtarja duhet të ketë të reja edhe nga jeta personale. Ishte thjesht një bashkëpunim midis dy këngëtarësh, po pa kënduar bashkë. Thjesht unë bëra aktorën edhe ai këndon, domethënë, të këngë atit. Edhe tek emisioni thash që Dreni kishte në mendje të merrte një modele, po duke qenë se jemi miq prej 4-5 vitesh, dhe e pëlqente qytetin e Firencës, tha më mirë se ty Firencën nuk e njeh njerëj, po dush mund të bëjmë këtë bashkëpunim, dhe thash ok, sepse asun se kisha bërë. Dhe aktrimi është diçka që unë her pas të ere e bëj, fillimisht si musical e kam bërë dhe në Itali, por në klip, përveç klipeve të mija, nuk ja kam bërë dikuj tjetër. Dhe ishte gja i bukur si bashkëpunim. Të kthehemi pak në kohë të kujtojmë dasmën e madhe të Getit dhe Marinës, që nuk është se i pam e i dëgjuam të gjitha pasi që hyrja për media tona ishte e bllokuar. Evi ishte një nga tëftuarat në dasmën me zakone kosovare. Por, do isha eftuar në atë dasmë, një dasmë që kaluam shumë mirë, dhe në gëdhim. Ishte bukur sepse për mua ishte rapar që isha në një dasmë që kishte tradita të Kosovës, shumë të, se normalisht të Shqipërisë që unë ka marrë pjesë, i njo, po të Kosovës ishte rapar, dhe ishte shumë interesante. Kishte disa këngë folklorike që ne nuk i dinim, po ama kërcenim gjithsesi me ritmin, si shumë bukra. Po kemi kaluar shumë mirë, vërtet shumë mirë. Mesazh bukur kaloi, e u kënaq deri në maksimum, shpresojmë që dasma e vet këngëtarës të mos zgjatet.